Dhe në fund si zakonisht rubrika Talento të rinj. Sot do të prezantohet poetën e re nga Uçini Altina Rexha. Ajo në intervistën në vazhdim flet për vëllimin e parë të saj me poezi, si dhe për jetën studentore në Cosenza të Italisë. Me sy të zhveshur shikoj drejt arsyes, pse sytë e tutës i pushojnë së dashuruari, ndërsa zemra ime pas sa kohësh ende ndjen botën jetën që madje çdo ditë më tepër. Këto janë disa vargje të shkëputura nga përmbledhja me poezi, si të fluturosh me një krah. Kjo është përmbledhja e parë me poezi të cilën e botoi vitin e kaluar poetja e re nga Uçini Altina Rexha. Me anë të poezive, Altina shpreh anën e saj emocionale dhe momentale. Ajo shkruan çdo kohë, ashtu si ndihet për momentin. Poezit i kam shkruar gjatë vitit 4 të shkollës të mesme, megjithatë ajo libri është botuar shumë më vonë, sepse nuk ja kam thënë. Nuk kam pas guximin që ajo kërkoi të lexoj këto poezitë e mia përveç mamit tim. Edhe ajo për mos qenë subjektive, e ka nis poezitë e mia në Shkup, që atje një shtëpi botuese talentet e rinj ka lexuar, ju ka pëlqyer dhe vendosën që ta kuptoj. Ndërkohë ti nuk e vendosur asnjë titull të kësaj përmbledhje. Por tashmë ne kemi një titull, si të fluturosh me një krah. Kush e ka vendosur këtë titull? Titullin e ka vendosur gjyqim. Nuk pëlqen ti vendos titullet sepse nuk pëlqen të kufizon që sa shkruaj. Shkruaj gjithmonë atë çka mendoj e pastaj vetëm i përmbledh. Ne kemi vënë re që poezitë tua nuk kanë një titull për katës. Ato janë të shkruara, janë plot 28 dhe asnjëra prej tyre nuk ka një titull. Atëherë kur shkruaj nuk vendos titull se nuk pëlqen të kufizohem. Vetëm shkruaj çka ndjej për momentin dhe vazhdoj ashtu. Përmbledhja me poezi si të e fluturosh me një krah përmban plot 28 poezi, ku asnjëra prej tyre nuk përmban një titull për katës, sepse Altina nuk ka dëshirë të kufizohet brenda një titulli. Ajo shpreh ashtu si ndjehet, pa i vënë emër emocioneve apo ndjenjave të momentit që përjeton. Në poezitë e para ajo paraqitet një vajzë ëmbël, e dashur, por shumë pesimiste. Edhe më pas në rrjetën e këtyre poezive, kjo vajzë bëhet më e fortë dhe optimiste. Në librin që kam shkruar është pak më shumë ndjenja të momentit që i kam ndjerë, që pak ndoshta të eksagjeruar dhe ndonjëherë pesimiste, por që se lexohet libri deri në fund, shifet që pastaj nga pesimisti isha më pozitive dhe më optimizëm. Me gjitha të mund vjen mirë që i kam ti edhe ato ndjenjat, atan pak më të dimshme, sepse mos të kisha ti në atë moment ashtu si që jam ti, ndoshta dhe nuk e kisha shkruar këtë libër. Që më vjen mirë edhe që jam ditë një herë keq, që kam arritë që të pjekëm emocionalisht. Ndërkohë ne dimë që ti vazhdon akoma të shkruash, do thotë poezitë janë pjesë e jetës tënde, kohë pas kohë, kur e gjen momentin, kur të vjen frymëzimi, ti nuk kursesh, po vazhdon që të shkruash apo jo? Po tash jam në shkrim, jam duke shkruar librin e dytë, por megjithatë ky libër do të jetë më shumë në formë të romanit. Nuk e di se kur do ta botoj, por megjithatë sepse kam ta studime, megjithatë punoj kur kam kohë të lirë dhe mendoj që edhe ditë tjetër do ta botoj, por nuk jam e sigurt. Altina është studente e vitit të dytë të Universitetit Unikal në Cosenza të Italisë në degën Shkencat e Komunikimit. Fakti që ajo nuk ndjek rrugën e shumë studentëve shqiptarë të Ulqinit, të cilët studimet e tyre i vazhdojnë në Kosovë apo Shqipëri, është sepse Altina ka qenë edhe më parë në Itali dhe ky vend i ka pëlqyer shumë. Ajo adhuron shumë kulturën dhe artin italian. Kam qenë edhe më herët në Itali dhe më ka pëlqyer shumë si vend, kështu që më ka pëlqyer kultura e tyre, artet e tyre, ushqimi, futbolli i tyre dhe kështu kam vendosur që të shkoj atje. Dhe gjej veten shumë mirë atje. Po flasësh pak për jetën studentore, sa e vështirë është që të studiosh larg familjes dhe një vend tjetër, që duhet të mësosh të gjuhën një gjuhë tjetër. Si ke përballuar këto vështirësi? Jeta studentore është e bukur në secilin vend, megjithatë unë ndiem pak më privilegjuar që jam në Itali, pasi që i kam kushte gjithë shumë të mira, shkolla më ofron gjithçka, çdo më plotson gjitha nevojat që i kam. Çdo fillim është i vështirë, edhe sidomos kur shkutesh nga familja dhe shkon në një vend tjetër, megjithatë nuk është e pamundshme. Është gjithçka mund ta vihet me punë. Edhe gjuha mësohet shumë lehtë, nëse e shtim pak në përdorim, nëse folim me njerëz tjerë, me shoqëri.
Gjëja e parë që e ka fascinuar më tepër është fakti që në Kozenca ka shumë arbëresh, sepse Kozenca është qendra e arbëreshëve dhe ky fakt e bën të ndihet aty edhe më mirë. Gjëja që më ka fascinuar më shumë të ishin arbëresh që ata mbas 600-700 vjetëve pas luftës ato akoma ruajnë gjuhën e tyre dhe pas e pak të bashkuar me italishtën, megjithatë kur flasim ato mund të mirëm shumë mirë vesh. Kur ishte atë vëndë ku jeti, i takuar me arbëresh, i komunikuar me ta, ju ke treguar që ti je shqiptare? Ajo është qendra më e madhe ku qinte në arbëresh, do të thënë ka shumë familje, kam kontaktuar, kam kolegi arbëresh, flasim edhe shumë mirë ato pak arbëresh të unë shqipa dhe më kuptojnë shumë mirë. Profesori im që është Frank Altimari, është arbëresh, ajo është edhe lektori gjuhës shqipa, ajo konsideron më shumë vetën se si shqiptar se sa italian. Mbajnë shumë kulturën, e ruajnë shumë kulturën si shqiptar. Ndërkohë, zakonisht studentët afeksionohen më tepër me vendin ku studiojnë. Mos ndoshta edhe ti do qëndrosh, do vazhdosh të qëndrosh në Itali apo mendon që do kthesh përsëri në Ulqin? Jo, nuk e besoj që do të kthehem në Ulqin, megjithatë nuk e di a do të vazhdoj studimet, domethënë master këtu. Në Itali sepse kam shikuar edhe vende tjera, më pëlqen Spanja, pasi aty është